grupo, naka na hup, partia jeme. Ha? Jo, jo, jo. Për vota. Qa keni prejtë ty në zgjedhjeve? Valo e kom prejtë. Qfa rezultate? Rezultate më të mira. A mi përfasur një met me komunë Gjakos, si ka hu pa leka, se ka qenë doktorët, kretor i kejtë popit Gjakos. Edhe befasimi dytë është fitimi i Shpan Ahmetit. Edhe pse shpenën e një, vetëm si figurë. A i sa Mustafa, profesor, doktor, akademik. Por kini prit prej këtë në zgjedhje? Ja, ja, më sëmë vetë se unë jam i zhjenjë në pakës edhe... Po, se i ka hupë në të gëja këtë. Po, Prishtina, Mitrovica, Ferizaj, Lipjani, Gjilani. Edhe është fatë që është një frymë e re. është një frymë e re, ka nërë njëllë të ri. Kanë arë kuadrat cilat nuk kanë qenë pushtet dhe pritet një ndryshim edhe në zgjedhjet parlamentare. Kjo është shumë sukses i madh. Vinë kuadrat të cilat meritojnë me arë pushtet edhe duhet të hiqen ato cilat të gjithë kuadrat më shifën mas liderve. Ska më liderizm, ska më bastione. Bastionet kanë ra, me këto zgjedhje komunale kanë ra bastionet. Edhe urime të gjithë atyne që kanë ardhur, të gjithë këtyne kuadrave që tash ta dëshmojnë vetë vetën, që jënë për ndërime, jënë për mirëqenjën e qytetarëve. Pa që përdi që me thonë vre, rezultatet mirë janë shku, për gjithësi, qëtësi, kejtë. Kërte me morë me logaritë, kështë shqyqërë dhëtët, apet do humbje, do fitëre, kryesorë shqiptarët apet e kanë dorë, pa ma parasysh, isholla buhet mirë. Ma shumë te për të kalë dhe drejmë ka befasu, për më nejmë ka humbja rezultatit apo? Isa. A u ditë, u ditë, u pritë aja që shpendi kome asë. Se gjardja 7 vjetë për shijet, kërë që asë asë. Nështë ta i sholla buhet, premtime që i kalon, i sholla buhet mire, ta shtë përdiqa me thonë, veç më mërë menja që 25% 30.000 mojtë ato premtimet, buhen më mirë. Veç i sholla jem me fatë e në popullin shqiptar e gëzuar, me të mira. Po mendoj se pushteti e ka atë afatin e konsumimit. Shumica kryetorëve të komunës që kanë pas 2 mandate ka qenë shumë i natyrshëm, domethënë ndryshimi. Nuk ka vetë pasi Prishtina, më thon drejtën pak më shumë, sepse LDK ka qenë shumë e fortu, ndërsa të tjerat kanë qenë të pritshme. Durën zemër, si pas mendimit të me dhullheqja në pedhën Gjakov ka qenë shumë e mirë, mirë po dy mandate, mandati të tretë, është si natërë shë ndryshimi. Po rezultatet ndoshta kanë qenë të pritën e pak më ndryshe, po kanë duhet disa befasi shumë të mira që janë për gjithë qytetarët e Kosovës. Së në mësë befasia e madhe ka qenë në Prishtinë, ku qytetarët e Prishtines e tregu në njerë vetën si qytetarët që e respektojnë regullën dhe ligjin. Pushtetit dheri tash që ka qenë Prishtin nuk ka të regu performansë mirë dhe normal e morë dhe dënimin e merituar. Kështu që besoj që në kryetarin e ri që do të kemi, Prishtina do të lullizan edhe ma shumë qysh ka qenë dheri tash. Po mund që të që ka ndohet. Kumpri që do të kemë ndryshim. Vete ndohet. Ja. Mitrovica pak më ka besfasu, për me gjitha të ashtë dashme ndohet ndryshimin.